Se pjesa më pikante e arsyetimit tuaj, kur unë t'i vë përballë acetimin. Prandaj, thjesht për këtë. Po do të gjejmë shumë. Dhe qasja ime është paksa ndryshe. Unë mendoj që këtu kemi të bëjmë me një reagim enkas qëllimisht të fort, të sproporcional, pra do të thënë të qose dikush gjuan me gur, unë nxjerr pistoletën dhe godasin pistolet, kjo quhet reagim sproporcional. Dhe sigurisht unë që nxjerr pistoletën, unë dënohem, jo ai që më gjuan me gur. Duket sikur majoranca, nominalisht kryeministri dhe pjesë, apo gjymtyrët e veta më besnike, mezi kanë pritur që të kishte një ngjarje për të treguar muskuj për te normales, për të trëmbur shqiptarët dhe për të thënë që Zoti i Shqipërisë jam unë. Unë vendos shërimin nga Covidi, unë vendos dhe autoriteti im policor ushtarak, më bindet, i bindet të skakerës së butonave që unë kam në skrivanin kryeministrore. Sepse nuk mund të thotë një ministër i mbrojtjes që unë çova ushtrin sepse bën një xhiro aty, janë gjëra që sharake. U bë dekori sepse Zoti Rama punon me film. Ai shef filmin Grushti i Shtetit. Tani si duhet të ketë filmi Grushti i Shtetit? Në radhë parë duhet të ketë 2-3 ideator djallëzor. Ato e etiketuar më njëherë ke Berisha dhe Meta. Më djallëzor se ata nuk ka për Ramën. U bën ideatorët, 2 ekzekutorët, kishin kontrollorët. 3 koordinatori okult i ekzekutorve, Leshko. Rrezikshmëria e Grushtit të Shtetit për të marrë peng aeroporti vetëm ndërkombëtar i Shqipërisë. Ata e çojnë ushtrin, ministrat aktivizohen, forca speciale për të bllokuar, po themi të dhe gjithë kjo i duhet Ramës për ta bërë të besueshme atë që ai tha, gjoja në mënyrë aksidentale. Nuk është një egzagerim emocional, është një etiketim i qëllimshëm për të përligjur parakalimin e forcave, shpalosjen e forcave të muskujve. Ndryshe si do të zgjidhur situata? Jo, nuk do ta zgjidhë situatën. Nuk do ta zgjidhë situatën. Do që ta shfrytëzoj situatën për qëllime elektorale. Do që thotë shqiptarëve, unë jam bosi, unë i vendos, këta janë të këqit. Kundërshtarët e mi janë vendosur që e keqja e shqiptarëve dhe Shqipërisë tentuan dhe ngru shtetin. Prandaj më votoni mua moralin fund. Shiko, e kam totalisht ndryshe. Zanafila Xhej nuk mund të ketë kjo, pra nuk besoj që një kryeministër është e pabesueshme, që një kryeministër 2 javë para zgjedhjeve të inskenojë një krizë në mori një fije shkencë, mori një fije shkencë dhe bëri zjarr. Jo, një sekondë. Nuk thashë që i futi ai kontrollorët të refuzojnë punën. Mezi e priste për përdorë termë. Nuk është, shikoj, ajo nuk është një fije kashte. Ajo ishte një krizë e vërtet. Kontrollorët e aeroportit të vetëm që ka Shqipëria ndërkombëtar në këtë moment, ndaluan punën dhe nuk po punonin dhe aeroporti u bllokua. Një moment, unë mendoj se nuk përdor negociata. Ta shpjegoj pra një sekondë. Se nuk përdor negociata me qëllim. Zhej, më le ta shpjegoj edhe një herë. Qeveria ka treguar paaftësinë në menaxhimin e kësaj situate. Derisa shkoi situata për unë besoj që jo. Po qëllimisht. Unë besoj që kanë vlerësuar çështjen, e kanë vlerësuar situatën, pra e kanë vlerësuar dhe kriza ka shpërthyer. Në momentin që ka shpërthyer kriza, aty kemi shfaqjen e tipareve të autoritariste të kryeministrit Rama, i cili në vend që të pranoj dështimin e vetë në menaxhimin e krizës, sepse është një end publik që menaxhon ai prej 8 vitesh, ai pastaj këtë gjë kërkon jo vetëm që ta zgjidhi, jo vetëm që t'i japi një zgjidhje çështjes in extremis, siç e pa ai, me arrestime, me ku diun, me polici, me ushtri etj. Etj. Por ja kalon këtë gjë, ja faturon këtë gjë, edhe presidenti i Republikës dhe opozitës dhe segmenteve dhe jo në mënyrë ta mbaroj fjalën. Dhe jo në mënyrë kështu. Nuk mund të besoj të rastësishme se dhe jo në rastësishme dy personave, dy targeteve që jo nuk është çmendur. Dy targeteve që ai ka pas gjatë fushatës. Pra, këtë e bën dy personat, Meta dhe Berisha, këta dy persona të cilët ta mund të bëjnë çdo gjë, po marrin pengë aeroportit të tjerë. Pra ishte një mënyrë, pra për të fshehur, për të fshehur dështimin e tij në menaxhimin e çështjes, e agravoi këtë situatë sepse i duhet e agravuar. Kjo situatë i duhet tensionuar, duhet që të këqijnë
që janë për koincidencë, dhe kundështarët e ti politikë të blokojnë ardhin e vaksinave, të këqit, të blokojnë aeroportin, të këqit, Rama, Berisha, Meta, Dosa dhe Luni, e bëri spektaklin e keqja dhe e mira, dhe e mira në erdi nga Stambolli dhe nga Athina, zbarkuan shqiptarët, turko-grek, në bashkuan në Rinas, dhe i dhanë dorën Ramës për të mirë Shqipërisë. E bëri për të fshehur dështimin e vetë, sepse thash ka një vit që ata kërkojnë, për nuk i kanë vlerësuar ata. Dhe në momentin që kriza ju shfaq, ai atëherë këtë nuk e mbajti vetë, por ja kaloi dy simboleve të cilët ai ka dhënë fushat. Kamë zyrën e kontrollorëve nëse doni. Ja, një sekondë, jo, vetëm dua ta dua që të ndosha gjithë tonet më shumë se ç'duhet. Jo, nuk ka problem, po se vetëm se problemi është të mendosh që ai këtë e ka shpikur për të. Nuk thash që e ka shpikur. Nuk po dëgjova me vëmendje. Nuk thash që e ka shpikur. I ka ardhur kjo situatë. Ndoshta edhe e ka mirë pritur këtë situatë, dhe kishte dy mënyra. Pra, në që se ne themi dhe vërtë themi dhe marim pa vërtë them që Rama nuk është i çmendur, dhe marim pa vërtë them që Rama është i mençur. Është shumë i mençur. Është i mençur. Po, në që se bjem dakord ke kjo, një mençur si vepron para fushatës. Me një herë... Si, intereson që të sajoj një kriz në aeroportin e vetëm të vendit dhe të blokoj aeroportin? Jo. Po ta përdori këtë gjë, pas taj përta vërë, po... Pyetjes time retorike, pas taj pyetjes tuaj. Pa tjetë. Kam dy pyetje, dy minutë, nga një minutë të cilës. Atëre, pyetja ime retorike është, si vepron, me primi i njeriut me mençuri mesatare, jo Rama, që është si për ore, vepron këshu. Me një herë merë Zojën Ballungu, i thotë, ministre, dhe gjë këto, shko me pra urgjent, hidhi ujë zjarrit. Tani nuk dua sherre, nuk dua debate, nuk dua skandali jemi pra fushatës. Po praktikisht të bëri. Jo. E bëri. E bëri. Jo, ministre Ballungu, negociata dështoi se ishte e vonuar. Vajti të bëtë, kjo vajti të bëjë. Mund t'jap një linjë logike? Pa tjetër, po unë thjesht po të ndëpriva për të stuar. Po unë them që jo, sepse po t'ishte vullneti absolut, dhe në qose një ministre ka karta bianka nga kërë ministri, për të zgjidhur krizën e zgjidhë, qoftë edhe në mënyrë të përkohshme. Dekor? Kjo është pika parë. Pra themi, jo, Rama është bëjë mënë qëse e zakonshme. I erdi kjo rast, dhe ka këtë dilemë, ta shuaj zjarin, apo ta bëjë zjarë të madhë dhe ta godas me artilerit madhe, që unë të dalë topësiu i madhë i këti vëndi. Rama zodi atë rrugë që askush nuk e besonte që do zgjithë. Rrugën e fortës. I degdisi ata, me njëherë, sa s'ka duan negociatat, u porosit ministrë që thotë, gru shteti shpjene madhe. Sabotator thë Rama në bështeti, dhe ata u trajtuan si armiqë. Jo si punëtor apo punojës të kualifikuar të paknaqur, po si armiq të popullit dhe armiq të shtetit. Do trajtuan si të tillë, u ulën për gjim, u arrestuan, u etiketuan në popull si maskarenj që kanë rroga të larta dhe duan të shkatrojnë shqiptarët dhe lirën pa vaksina, dhe u goditën si të tillë, dhe u kërkuan ndihmë ke Turqia dhe ke Greqia për këtë. Dhe tani, sipas kalkulimeve të Ramës dhe të këshilltarëve të tij, ky operacion ati i del me sukses elektoral, sepse të regon 15 ditë për para i kjes potencialit si kryeministër, forcën e ti si kryeministër mandatet të redë. Ok, atere. Pra, realizoj skenarin e më të mënë qërë. Do të pëjmë tjetë, do të pëjmë tjetë, nuk e po jo. Jo, për dojë që të ditë e qartë kjo. Shumë falinëroj që bane. E qartë është, zhej, e qartë është kjo. Kjo zgjidhje që Rama sa po bëri tani, është njëta zgjidhje që kryeministër ka 8 vjetë që bënë. Pra, kryeministri aktual nuk e njef negociatën. Kryeministri aktual, qoftë me opozitën, qoftë me grupe shoqërore, qoftë me gjithçka që bën presion dhe i bën atij lloj presioni, protesta etj etj, kryeministri ynë ka të njëjtën gjuhë. Pra Rama nuk negocion. Nuk janë dakord. Rama nuk negocion. Me studentët ishte histori tjetër. Reale. Studentët ishte histori tjetër. Është Orteg studenti. Studentët ishte histori tjetër sepse ishte një lëvizje e cila ai nuk ishte në fund të mandatit, nuk ishte në mes të nuk ishte negocioj. Ishin kërkesa politike etj etj. Pra ishte rasti studentëve, ishte rast komplet tjetër. Por përgjithsisht ai nuk ka negociuar. Në opozitë ka negociuar, do të dorëzojnë mandatet.
Pra ai tha keni zgjedhur kryeministrin e gabuar. Pra kryeministri zgjodhi rrugën e fortë. Nuk negocionon rrugën e fortë. Edhe kontrollorët, edhe studentët janë një kategori. Jo, jo, s'janë një kategori. Jo, s'janë. Tani opozita është armiqi duhet sfarosur. Studentët dalin në rrugë. Studentët mbushën sheshet. Kontrollorët ishin 60 veta. Do negocua. Studentët ishin 60. Do negocua zonë la kapitale. Do negocua pra sepse ishte një situatë kur intereson të negocoj. Shumë më situatë komplet tjetër, ishte situatë tjetër. Dhe prit të ta mbaroj. Dhe ta mbaroj. Dhe duhet thënë zhe, që Rama e zgjidhi krizën. Në një mënyrë apo një tjetër e zgjidhi. Sot aeroporti është rikthyer në normalitet. Pra Rama e zgjidhi krizën. Çështja është tjetër. Edhe mund të pushkatonte. Në rast se do kishte i vritën të gjithë burrat dhe bërtë të tjerë. Në rast se do kishim logjikën. Trevoj punën së shilirëm. Në rast se do kishim logjikën këtu. Çu po bën një protestë punojësi i thrasë edhe nga Bangladeshi ne. Në rast se do kishim unë mendoj që C130 unë nuk mendoj që formula që ju thoni që nuk mendoj që formula që ju thoni që pasi kryeministri ka qenë 8 vjet në pushtet, ky kryeministri ynë, dhe ajo është një ent publik që menaxhohet nga ai dhe ata janë vartës të Alt Controlli, është një kompani, një ent publik SHA në varësi të Ministrisë Energjetikës, dhe nga kjo pikpamje unë nuk e di se kush mund ta hajë këtë propagandë kaq të trash, ti thoni ju që këtë çështje e bëri këtë gru shteti keni shkruajtur dhe ju vetë në e keni shkruajtur ju sot në një shkrim që kishit bërë dje. Është një gjë si 21 janari që u akuzua presidenti atëherë për një grua shteti në mes të bulevardit për të bërë atë gjë. Pra ne po themi që është shumë trash, është qepur shumë trash. Kjo është thjesht për të funksion të diskutimit. Kjo është thjesht për të mbuluar dështimin në menaxhimin e çështjes. Ndoshta është trash për një gazetar me përvojësi ju. Mund të jetë trash për një gazetar me përvojësi unë. Por për njerëzit që nuk ndalojnë të hyjnë për të lajmit, siç bëjmë ne ke pika mbi. Te për te origjina e atyre që shohim dhe jo tek shfaqja, po ka arsye shfaqjes. Nëse ne qëndrojmë tek shfaqja, s'kemi kuptuar asgjë nga kjo realitet. Jo, nuk është çështja e shfaqjes. Ai mund ta akuzojë. Arsye shfaqjes. Ai mund të thotë që pikpamja ime. Ai mund të thotë që edhe për arsye të tjera është Berisha dhe Meta është ashtu e dështimit të gjithçka. Nuk thash këtë zonë. Edhe për legalizimet, edhe për ujin e pishëm dhe për ato mund të është një ta gjë. Nuk thash as pak të. Është Berisha dhe Meta janë gogoli i pikturuar nga kryeministri piktor për t'i thënë njerëzve që gogoli punon u i fle, asmis fle, na blokuan aeroportin, na blokuan vaksinat, por Gjergj Elezaria erdhi, mori shpatën si e arbërorit, firi turqit në dijen, mori shpatën e arbërorit, edhe gregat, edhe e shpëtoj nga bajlonit. Aeroportin që kryesh krye menaxheri aeroportit. Mund të bëj një pyetje në funksion të diskutimit duke u kthyer pak pas në kohë. Popull e pikë me qytetëri jemi në fund. Zoti Rakiplari kujtoj me të drejt që kjo nuk është një çështje e sot për nesër, kjo e kontrolorve dhe kërkesave që ata kanë patur. Pra kjo shkon në favor të tezës time. Ata kishte gjitha kushtet ta shuante gradualisht e një fe profil ja ka dhënë gati ministra Cikalli dështoi morse ai ka gjithu kështu dështoi si menaxheri dobët ka një gjë që nuk bie me menaxheri dobët por lider autoritar i fuqishëm menaxher shumë i dobët por si lider autoritar që të arreston dhe për nuk punove në shkohet në punë. Po, se cënohet siguria komtare, nuk kemi të bëjmë një punë që të arrestojmë, të arrestojmë, që së punojmë do. Jo, nëse cënohet siguria komtare... Kur si cila siguri komtare? Ata e disa greva ndodhin, unë kam qenë në aeroporte ku ka ndodhur greva kontrolorës e kam ndenjur me 2-3-4 ditë në për aeroporte ndërkomtare. Që do me thënë kjo? Nuk do të një person, e shë drejta ti të mos punoj, të shpalli aftësine vetë, të përkohshme si thoshte ai, dhe nuk mund të dot, është në stres, nuk punon dot. Zvendësohet, vjen një tjetër dhe merr, hiqet nga puna, kodit mbat të kodit zgjedhor, kodit të punës, zgjidhet. Por nuk arrestohesh, nuk arrestohesh se nuk do të punosh, pra kjo ndodhet vetëm në komunizëm. Në komunizëm po, për sabotim, për se s'do të shkosh në punë, arrestohesh. Pra këtë e bëjnë si? vetëm këto regjimet e lindjes, jo shtetet perëndimore. Si duhet kishte vepruar në gjykimin tuaj shteti, me që këto kërkesa kishin qenë të kohëve më parë, pra të kontrollorëve. Se ju thoni që ata dështuan në menaxhim shteti, ata dështojnë në menaxhim të situatës. Shiko, para kësaj duhet kishte bërë, duhet kishte rimbursuar shteti pagat e tyre. Unë di propagandën e ja ta shpjegoj këtë moment. Unë di propagandën çka ka ndodhur këto të paktën 2-3 muaj të fundit që ata kanë i kanë shpallur kërkesat e tyre në mënyrë më paqësore dhe më normale. Pra kanë dashur të negociojnë. Po. Dhe qeveria ka thënë vazhdimisht, janë disa njerëz atje, cilët marrin nga 4000 euro, 4 milion lek dhe protestojnë se u ka shku rroga 2 milion lek. Fakti u ka shku më pak. Do të thonë, ideja ishte që
qeveria e kishte marr këtë në mënyrë, e kishte marr këtë çështje me mendilehtësi, me idenë që këta nuk mund të dot ta lënë punën, këta nuk mund të gjejnë dot përkrahje në opinionin publik, se realist mund të gjejnë, dhe madje edhe kur është shpaqur kjo gjë dhe propaganda qeveritare thotë që ata shiko 4 milion kanë shku 2 milion, çan këta njerëz që kërkojnë këtë gjë. Në kjo pikpamje, thjesht për mua është nënvlerësuar dhe është menaxhuar keq. Pra keq menaxhimi çoi në këtë krizë. Dhe për të fshehur keq menaxhimin, bëjmë këtë gjë, shpikim këtë komplotin e madh që do të na që bën që bëjmë ti gogol. Pati disa pak kohë më parë, don. Mfal, edhe xhe po të presë një herë, edhe fundi fare. Dhe un pash disa tendera që kishte bërë Alp Kontrolli, pra që te tani tendera, domethënë komplet pa justifikueshëm, pra që parat ka, nuk është problemi disbursimit. Po, kontrollorët që se janë çështje sigurisë kombëtare, siç është ushtria, siç është policia e tij, po do subvencionohet nga shteti patjetër, sepse është një sektor strategjik. Në qartë, duhet. Nuk do të thotë që një sektor strategjik i shtetit shqiptar kaq i rëndësishëm që u sabotoka etj etj, ata do të kenë të ardhurat me vetfinancim dhe po nuk pati vetfinancim do t'ia ulim rrogat. Okay. Atë kjo s'ka logjik. Zoti Zhej.